Sikur të nderuar, jemi rikthyer me pjesën e dytë të intervistës me ish komandantin e UÇK-s në zonën Lugaxhinit, ish deputetin edhe tash deputetin Daut Haradinaj. Daut, pas lufte, me gjitha ato peripetit që i keni pas ju si grupi Lugaxhinit, bot pak burgë, gjitha këto gjona, të shabu du pak një te i kaluset, janë paka shumë gjona dituna, ti vendose me hymë politikë. Qëka të ka shty me hymë politikë? Nuk pas në e preferencë për me hinë politikë, nuk u konë në ideja jame, po pretëm që po shpallët pavarësia ma shpejt, pretëm që gjykimi në Hagë për Ramushin po përfundon ma shpejt, po nuk ndolli, edhe Ahmet Isufi. Në tiri ta me pi i kafe, ta e mjetë pak ma, kja që ishim në qeverinat, po Agimi ishë kryeministrë, ta i shkonë mirë, ta me më një mu, shkat mu me shka pak, edhe kja dhe me thonë ka qenë arsyja, me thonë, kështu sinqerisht unë nuk është se unë ma shumë e këm pa vetën me vazhdu drejtimin tam, po aty për aty edhe i këm tonë po, Ahmet, kalzom shka mëj me po, tha me marë pak organizimin e AK-s në Dragodane, këm u dheq në ndegën e Dragodanit, gjo që imi da shumë mirë në fillim, edhe kështu ato e më konë nisja, pastaj ra qeveria, pastaj ardhë qeveria re, ardhë pavarësia dhe natyrisht edhe lirimi, pastaj pafajësia e Ramushit rasti i parë, po kështu do të thonë hina në këto ujra edhe sot këtu ku jam. A kështë mundë është ta me i vequ momentin matë të ronë edhe ndoshta matë mirë karjerën tonë e politike? Ka pas momente, jarë zakonisht do të thonë transeshme, po për mu personalisht në gjarja ma e madhja e të qeni debotet është votimi për ligjit për ushtrinë. Do të thonë se ushtrinë nuk bështeti për det, e ne do të thonë sot e kemi po thuj si institucionin ose mbrellën e mbrojtjes Kosovës, e kemi të përfundum, tashti tojnë plesja nejnë duka gjenë shtrajkom sa ki jargonin. Dhe me dhënë sa ma shumë që ju jepim pare e budget, ata kanë me pas armatim e numra. Po gjykata speciale, a mund konsiderohet si moment jo i mirë? Une publikisht ju këmë thonë, rastin e parë edhe rastin e dytin i kagaboni, është gjykata etnike, o diskriminuse, ka pas mishtë mitë kolegë që tash jenë thirë nga gjukata speciale dhe i grimë po zbehen, që në atë komë kanë thonë po e runë veden. E jo këmë thonë që unë 5 pare si jepi, se shka ka dhonë këj popull para me, shokë të mi, sot dëshmorë, mu së më dremet syni pe i këty në gjukata, po është gjukata që ka me shkatru luftën e Kosovës, imajën e luftës Kosovës, ka me na pengu në darnën, nuk ka me pastru luftën që shpothojnë, sa jo luftë matë pasër s'ka pas një histori, sepse na nuk jemi shku në Beograd, po jemi mbrojt në shpia tona, në familje tona, në vend tani, dhe natyrisht se një mëni te e për keq, kure ka marrë shumicën e dyfesht në parlamentin e Kosovë, se asma te e për me presionin e akterve që sot mund t'jen viktima të kësaj gjukate. Por shpresoj që edhe kjo histori mërë fond, edhe thirja e me publika është për tonë që mos ligen, du të me kryu edhe këtë detyrem, edhe me mbyllë këtë kapitull në dytë të Kosovës. A pret ftes për i kësaj gjikate, me që veç edhe paske pas shumë abete që jo për runë vetën së për runë vetën. Jo, po flasë në kohë, para 5 vjetë. Po, shiqo, kush do që vëkon luftë edhe një farë, nuk po thamë abuzimi, po pisho formën që është po thire, në kush po thire, të kështo. Nuk është largë menës më më tirë, po saj për këtë luftës, une e një vetën, e një të kalume në teme edhe nëse ka drejtësi nuk thirëna. Po nëse thirëna, qëtë gjenjë më gjonë. Daut, AK-ja, partia që drejtohet nga vllai juaj, në qeverisën e fundit ishte pjesë e pushtetit, pati edhe kryeministrin, pa dash me një shumë detaje se si ka qenë qeverisja, pa të vendime interesante, përfshi edhe ushtria. Ne patëm zgjedhje para pak kohë. Pritjet, po them ndoshta edhe juajt edhe mbrëzim në opinion, kanë qenë që megjithë AK-ja do ta ketë një rritje. Po ajo nuk doli tjetë bashkë qysh kam prit. Ku me ndonë se është faj, ose ka faj në realisht këtë faj? Shumë, qysh me ndonë shumë argumente, tash me ndonë që pishojmë gjeturat, su bo kjo fjallë, shumë e pamshme. Ne kemi prit ma shumë, edhe realisht, dhe me ndonë, edhe në bazë vendimeve, në bazë punve, se ka qenë koalicion jo i letë.
flasim drejt, më thonë, sfidat janë ngonë shumë ndaja. Pozicioni Kosovës në arenën ndërkombëtare, sidomos në raport me Serbinë, një farë forme veç tot kategoritë ndërkombëtare në Kosovë fillon me quajt aktert ose lidert e shtetit Kosovës Mr. Yes. Çka do që ju kanë qitë në tavolinë, yes, yes, yes. Edhe e në rumë një farqasit, më tonë, e këthym Kosovën e një sovranitet plot, shteti Kosovës vendimarë si plot, dhe një farforme edhe presioni filloj më rritë. Filloj një farforme edhe një far, ndoshta edhe një farqarje kësha thonë. Më tonë, një patëm mos pajtem në raport me ndrimin e teritorëve, ose ndarën e Kosovës. Edhe kjo ishte dhe më tonë që i nevish vazhdum dhe i dikon që edhe me pagu qmim. Edhe asë ma tjepër kur e ardhë dhe ftesa e gjukatës speciale, shumë drejt boni që i akthej besimin poplit. Edhe i tha, okej, okay, i tha, unë nuk shkoj si kryeministë, shkoj si Ramush Radina i përballë drejtësisë, kryeministin dhe ta zgjedh poplit. Ne pretem që poplit janë ka me në adhonë besim matë madhë, por kjo është realiteti, nuk kemi mua në ku, sepse kemi një rritje pra 30.000 vota, 35.000 vota, jemi parti opozitarë shumë stabile, shumë serioze, e kemi një potencial të mirë opozitar, me tonë drejten do të jemi opozit, nuk po thomë konstruktive se u bo dhe kjo fjallë bajat, po çka do që i vjene mirë për Kosovë do të jemi atë, çka të vjene keqe, do të me logaritë që edhe aty jemi me kundërshtu, po me ndoj që me më këthy i retro dhe njerë para zjedhve, di që shu kësha qasë sa do t'jesh opozit, që i bie që AK-ja në asnjë formë s'do të jetë pjesë e qeverisë tashme? Po tash unë nuk mund të flas si AK, po në çdo rrethana që jemi, domethënë besimi qytetar është don dikujt tjetër. Edhe mendoj që sa më shpejt që të krijojnë institucionet do të jetë mirë përgjithshme, sepse humbja kohës në këto rrethana veç Kosovës nuk i konvenon. Aktorë të tjerë veç po lobojnë, po fushatojnë kundër Kosovës, qoftë kundër antarësimit në UNESCO, qoftë në Interpol, qoftë kundër tërheqjeve të njohjes ose provat, do të thonë kundër Kosovës. E kështu që sa më shpejt që i kemi institucionet e konsoliduara të reja, kanë punë për me bëu, do të thonë se ka shumë nevojë, do të thonë nuk mund e lojmë shtetin e Kosovës 6 muaj për shkak pa institucione ekzekutive sepse shumë kërkesa, shumë nevoja. Për këtë arsyun e marrë me shumë komoditet pozicionin ku jemi. A keni pas ofertë për të qenë pjesë e qeverisë edhe në një, po them, në një situatë të tillë ku Zoti Kurti në këtë rast qofë me LDK ose qyrë në qëfar do forme që tjeta jo, do të kryoj kabinetin, do të ishte gashme o këja të vëtën të një kabinet qeveritatë? Na e kemi thënë se tash është lufta e numra, edhe është krejtë normale, sepse po thuhet të fitu, po në fajmë, këmë thonë, a i ka dali parin, zhja dhe funit, se me i pa fitu e kishë bo qeverin, mati. E ka fitu, do me thonë, shumicën edhe mandatari të akon Kurtit, edhe me vendimin e gjukatës kushtetuse. Ne kemi thonë që mos humbni kohë edhe nësi ju duen vota, ja vjapim na, po nisja një punës. E natyrisht që ne do t'jemi opozit. Nuk e di, edhe mu, me mu s'ka fol kush për në ofertë, por mendoj që pjesëmarrja AK-s në ekzekutiv është e panevojshme në këto rrethana, sepse ne e kishim udhëheqjen e qeverisë, domethënë edhe e kthyem te qytetari i Kosovës. Tash qytetari i Kosovës ka lyp ndryshim, i ka dhënë besim Zotit Kurti, edhe pse pe përsëris edhe një herë, domethënë me kthyer me matematik bloku qeverisë i kalum ka marr më shumë se sa ka pas kur e ka udhëheqë qeverinë. Shikus në ndëruar, me këtë po e përbyllim me pjesën e dytë për të rikthyer shumë shpejt me pjesën e tretë që është pak ma shkurtë edhe nështa pak ma relaksuse kështu. Dhjetor, premia kryesore, BMW Seria 1, mund tjetë dhurata e hebë për ty. Kreçka të duhet, është pak fat e shumë lojalitet. Mbush veturën me derivatën e hebë, pajisu me kartelin e lojalitetit, familja hebë,
dhe garo për të fituar. Viti i ri mund vi me BMW seria 1 për ty. HIB Petrol, energjia ime. Shikues të nderuar, jemi rikthyer me pjesën e 30 fundit të intervistës me ish komandantin e UÇK-s në zonën e Dugagjinit, deputetin e Kuvendit të Kosovës, zotin Daut Haradinaj. Daut, cili është pasioni juaj jashtë politikës edhe kësaj pjesës të ushtarake, po them. A kena i pasion kështu? Po, normal, do të thon, jam marrë me sport shumë. Kum luajt futboll dhe pa ta lëndu komën edhe tash e kum pauzu pak. Normal që edhe në bjesh kom qef shumë, po njëtën kohë edhe nuk e prejashtoj tash edhe mundësin që e kemi me shku edhe në deri. Jemi potuj se të regull në dorës, jemi një grupë shoqni që shkojmë kohë pas kohë. Po edhe në Prishtinë, do të thonë, kemi komunitet shoqni të mirë, dalim bromjeve. Do të thonë, potuj se jetaj, unë s'jom shumë i ngarkum me petkun e politikës, parë, do të thonë, unë e thash në fillim edhe kur jam kënë pushtet, edhe në opozitë, do të thonë, kom pas raportet mira, edhe njëjtën e kom edhe sot. Po, kemi shoqni, argëtohem, dalim, shkojmë, kyrim sportin bashkë, dalim bramjeve në përbarët Prishtine, sepse Prishtina, jo pse jemi të këtuit, po mendoj që është më e mira, ndoshta në rajon për jetën e nadhe, si do më thonë e ka full aktive. Absolut, do më thonë, unë jashtë atë tyres në punë zyrtare që e kam, unë jem një pej 1.800.000 banorëve të Kosovë, sërnoj krejt normal, si tonë tjerë. A frigohet pej diçka, Daut Haradinaj? Për shumë sen, e po më barët, dojnë në duka qenë veç budala stutët. Po, unë i kom mërzi i këto, edhe në minin e gjermin, po, e vërdet është që po bije kom edhe injekcionin, do të ndoshta edhe pse kërëm kuj vogël, në kara shumë, më shpu, po nuk e preferoj shumë, bile se doktor Alia, Akishewe, është Ilmi Shewe, Selma Berisha, doktor të luftës, Tima, Iliriana, e këta, vazhdojnë ala, do më thonë, ngucin për këtë punë, se një rast kërëm plakos, pas nga pa rezistu me marë injekcion, edhe ata kanë thonë, okej, okay, na ty mujnë me të asheru që të plak, po pa e marë që ta, kjo nuk avancën, se na mujnë e kjepi, mujnë e hekim plumi në këndion. Po e di që nuk kom pas shumë qef për me marë gjithë punë, a për mi i kom kështu iritim. A gjerë një tjerë të thojnë, jo, kom iri, jo, unë i tutna. Duket pak si ftoft të i frekshen. Qysh je njoftu me Lolen edhe ama shumë e ke po hajrin Ramushit a Anitës për mja fitu zemrën? A vetës? Bala, nuk e di, biles tashti këtu. Po, mendimet ndryshme. Unë këm qenë atë pushimin e gjatë në Dobrave dhe është protestu në Prishtinë për lirimin e Daut Haradinajt e pafajsin e këdi. Unë edhe jënë shkep shumë postera të kohës. Të thonë edhe Lola ka pa posterën, nuk e ka ditë kush është Daut Haradinaj, se ka qenë veç fillimi kur Ramushi veç është martu edhe ka linë gjini. Edhe kështu dhe me thonë, u konë në ajo pjesa e parë që ajo ka ditë kush është vllai Ramushit. Edhe si më sej, dhe me thonë, ajo apeja ty, thot që jo më interesu. U armë ka pa me Anitën në Dubrav. Edhe kështu kemi fillu kontaktet, pas taj, dhe me thonë, pjesën e funit qëndrimit mrena e kumë pas ma të lirë. Dhe të njështë ajo faza veç kur ti e në përfëndim të procedurave për me u liru, edhe kumë pas mundësi me bo telefonata. Jo të shpesha, po unë e kumë vazhdu kontaktin, edhe kështu e kemi fillu lidhën, dhe me thonë pëtuj se fillë mas lirimit me 24 mars, duhet jetë 96. Dhe thonë edhe sot e kësaj dite jemi, kemi 2 fëmijë, Trojen edhe Davidin, po cilët ja kumë po harin dëve. Për i dajt ashtë edhe ashtë dy t'jën meritor. Po një dhe në kohë edhe për gjithë se kanë bo burë me zërë t'ilë sa dolla më martu. Ta manë pej burgët, martesë dhe u kry ma veti. Kështu, paj, ta manë kohë, moshë pjeguris ka qenë për mu, edhe pse ajo mare. Da të përdu me përmbyll me një pyqe e përmene djallin Davidin, aja kënë gjitë emnin ti, apo janë tjirë që kanë instu mjallon emnin e Novkës që ti e ke bajt në lukë? Kosovë edhe kur ka linë djali, dhe me thonë mua bete emna të ndryshme, unë jëmë konë një thari emna o tradicional shqiptarë.
edhe në shpe Lola ka insistu me çdo kusht emnin David. Mu më ka dohë që është ekstrem rënd. Edhe një farforme më isha me pranu. Edhe një pjesë e shokëve të mi, bashkëluftarëve të mi, në duka gjenë kanë dëgju. Edhe aty një ka orë keq me më thonë daut për atër tani në pjallën emnin David. Edhe kështu tani, basi ju përfol pak, ata fillu në tonë telefon, Abdul Mushkolla, Besim Selmoni, tonë daut. Edhe jo më shku në shpe, 3 ditë nuk ja kemi ngjitë emnin. Edhe në mas 3 ditë, masi ja kemi hek për spitalit. Thash, okej, thash, po insistojnë tash edhe shokët e mi, kanë dëgju, thash, David, thash, pjallojmë qështu. E sot nuk jam pishman, po në atë kohë nuk më ka pa ardhë, bashkë, flatë. E më do këtë dyqysh një farë për sëritja, edhe pse funit, kur gjo të keqë e s'ka, po sot është e emën i pranushëm, po për mu në atë kohë, do me thonë, nuk u konë, po du me thonë që nuk u merit e jamja, do me thonë edhe nuk ja ku më gjitone. Atëre, Daot, Zotja Redinaj, të jorush ndet ty familjes tonë e fëmijëve dhe të falenderoj për kohën, unë e kisha përmbyll me kaq. Faleminderit edhe njëherë për kohën e për gjitha këto rrëfimi. Atëherë shikues të nderuar, kjo ishte intervista me Daut Haradinaj, ish komandant i UÇK-s, deputet në Kuvendin e Kosovës, cilin do keni mundësi ta ndiqni të premten në Radio Televizion Dugagjini dhe në gazeta Infokus, ne do të shihemi në intervistat e radhës me mysafir të tjerë. Po ashtu interesant sa Dauti dhe të tjere që i kemi pas. Faleminderit, mirë mbeqi. Him Patrol, energjia ime.